Mbroma të gjithëve dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. 20 protestues nga 50 arrestuar ditën e shtunë janë lënë në burg nga gjykata për shkak se prokuroria dhe policia paraqitën prova se ishin përfshirë në akte dhune dhe përdorim të bombave molotov. Pjesa tjetër e protestuesve janë lënë me detyrim paraqitje. Ndërsa për protestën e djeshme u ndaluan 10 protestues të tjerë. Partia Demokratike i cilëson ata të burgosur politik. Në protestën e së shtunës, disa protestues me maska antigaz hodhën drejt kryeministrisë dhe kuvendit bomba molotov. Numri i tyre ishte i madh dhe në disa raste u rrezikua jeta e policëve por edhe protestuesve. Ekspertët ushtarak tregojnë se kjo bombë artizanale shkakton flak me 1 mijë dhe afta të vrasin edhe njerëz. Kryeministri Rama foli sot sërish për dialog me kryetarin e Partisë Demokratike, Lulzim Basha. Rama tha dialog pa kushte dhe gati për gjithçka, ndërsa Lulzim Basha sot u duk me tone më të qeta dhe duket se la derën hapur për mundësinë e dialogut me Ramën. Ai thotë se pret ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve për zgjidhjen e krizës dhe theksoi se nuk e zgjedh ai kundërshtarin. Tarifat e telefonatave me roaming mes Shqipërisë dhe Kosovës do të reduktohen duke nisur nga gjysma e dytë e qershorit. Tarifat roaming do të eliminohen duke bërë që telefonatat të jenë deri në 10 herë më lirë ndërmjet kompanive celulare në Shqipëri dhe në Kosovë. Përfituesit e parë do të jenë pushuesit nga Kosova. Protestues nga 50 arrestuar ditën e shtunë janë lënë në burg nga gjykata për shkak se prokuroria dhe policia paraqitën prova se ishin përfshirë në akte dhune dhe përdorim të bombave molotov. Pjesa tjetër e protestuesve janë lënë me detyrim paraqitje. Për protestën e djeshme, 10 protestues të tjerë të cilët pritet të dalin para gjyqit së shpejti. Për Partinë Demokratike ata janë të burgosur politik. Ndjekim Anila Hoxhën. Gjykata e Tiranës vendosi masën arrest me burg për 20 nga 50 protestues, që u prangosën me njëherë pas tubimit të 11 majit në Tiranë, gjatë të cilit siç tha prokuroria, institucionet u sulmuan me molotov e sende të forta. Për 11 protestues, gjykata shpalli arrest shtëpiak, ndërkohë që 19 të tjerë përfituan nga mosha fare e re, ndaj edhe morën masën detyrim paraqitje. Por për të gjithë protestuesit që shikohen nga akuza si njerëzit që u sollën dhunshëm edhe me policinë, gjykata konstatoi se arrestimi i tyre është i ligjshëm. Edhe pas shpalljes së verdiktit, të dyshuarit protestuan, duke akuzuar gjykatën. Kundër këtij vendimi lejohet ankim brenda 5 ditëve në gjykatën e apelit Tiranë. U shpall sot më datën 14/5/2019. Seanca deklarohet e mbyllur. Arrest shtëpie. Që lidhë s'kemi lidhje fare me kënë vina kapin Tiranë pa pik lidhje. Të e tamam, qysh politik. Avokatët pretendojnë se ndaj të rinjve të arrestuar për protestën e 11 majit, që kulmoi me molotov në drejtim të kryeministrisë dhe parlamentit, janë depozituar vetëm raportet e shërbimit dhe ende nuk janë dorëzuar pamjet filmike që implikojnë secilin. Por prokurorët e çështjes deklaruan se ka prova dhe dyshime të arsyeshme për çdo njërin. Për këtë rrethan, akuzat dhe mbrojtja janë përplasur edhe më herët për të prangosurit e protestave të nisura që prej datës 16 shkurt. Të gjithë ta të rinj, të gjithë ta qytetarë shqiptarë që protestojnë kundër qeverisë, do t'i konsiderojmë si të burgosur politik dhe në pushtetin e ardhshëm të Partisë Demokratike do të dëmë shpërblehen në përputhje me legjislacionin përkatës për të burgosurit politik. Sa për Ramën ta ketë të qartë, fundi i tij është i pa diskutuar, i pa evitueshëm. Disa nga të afërmit e protestuesve reaguan pas seancës. Më qetë një qunin, opo pse u burrin demokrat. Më nxirr një qunin, po themi, kaq du. Procesi u ndoqi edhe nga ish deputet të opozitës së bashkuar. Në protestën e së shtunës, disa protestues me maska antigaz hodhën drejt kryeministrisë dhe kuvendit bomba molotov. Numri i tyre ishte i madh dhe në disa raste u rrezikua jeta e policëve, por edhe protestuesve. Ekspertët ushtarak tregojnë se kjo bombë artizanale shkakton flak me 1 mijë të afta të vrasin edhe njerëz. Ndjekim Juli Ristanin.
Në tubimin e 11 majit, protestuesit hodhën bomba molotov ndaj 2 institucioneve, kryeministrisë dhe kuvendit. Ylli Bërdufi është me profesion kimist militar. Ai tregon se bombat molotov janë përdorur gjatë luftës civile në Spanjë në vitet 1930, fillimisht për qëllime luftarake kundër mjeteve të blinduara dhe objekteve të fortifikuara. Në shishe qelqi të mbushura me benzinë me një ndezës të jashtëm. Mund të jetë një ndezës i përgatitur industrialisht, mund të jetë një qoftë edhe thjesht një cop leck e lidhur me asaj e lyer me benzinë që e mban flakën e ndezur deri në momentin që shisha shkon përplasjet në objekt. Temperatura e djegjes është në të dy rastet është rreth 1000 gradë, pra temperatura është shumë e lartë. Qoftë kur është e holluar, benzinë normale, qoftë kur është e mpiksur me kimikate të ndryshme ose me lëndë tjera që i shtohen. Bombat artizanale u pagëzuan me emrin Molotov në mënyrë sarkastike nga forcat luftarake finlandeze gjatë luftës ruso-finlandeze, ose siç njihet ndryshe lufta e dimrit në 1939. Finlandezët godisnin me këto bomba forcat ushtarake të ministrit i jashtëm sovjetik Vjaçeslav Molotov. Mermeri nuk digjet, ndoshta mund të jetë djegur, po të ketë lëndë ndryshore e djeg, po të ketë pemë i than i djeg, por e rreziku më i madh është kur bie mbi trupin e njeriu, sepse e ka temperaturën shumë lartë dhe djega shkaktohet e menjëhershme. Sidomos në rastin kur është benzinë e pampiksur, që nuk i jep kohë atij që i bie mbi trupin e tij që të bëjë shuarjen e saj. Ai që do të japë ndihmën dikujt që duhet të jetë shumë e shpejtë. Shorja e lëndës djegëse që përdoret me bombat molotov në këtë rast, në rastin konkret, bëhet thjesht duke izoluar me një rrobe, me një batanie, me një xhaketë të dikujt tjetër, mjafton që ajo lënda djegëse të mos marrë ajër. Kryeministri Edi Rama doli sot para gazetarëve për të komentuar situatën politike në Shqipëri në prag të zgjedhjeve të 30 qershorit. Ai tha se këto zgjedhje nuk do të shtyhen sepse kushtetuta nuk e lejon, si dhe komentoi kandidatët socialist të regjistruar tashmë. Në këtë komunikim Rama foli sërish për dialog me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Rama tha se është gati për dialog pa kushte dhe gati për gjithçka. A i kujtoi opozitës se me protesta të dhunshme, qeveria nuk rrëzohet dhe se klima e tensionuar po i kushton shumë ekonomisë vendit. Dialogu është i hapur, unë nuk vë kushte, unë nuk jam si pararsi im këtu, apo si miku im përballë që vën kushte. I këti që të fillojnë të flasin. Unë them kur do flasin, i këti të fillojnë të flasin. Më këtë flasësh ti, me murin. Gatishmëria për dialog nga kryeministri Edi Rama është artikuluar që nga fillimi i krizës, por çfarë mund të ofrojë ajo opozitës? Ti marrim problematikat me radhë dhe themi, dakord, kush janë problemet? Sundimi i ligjit, dakord, hajde ta shohim ku, si dhe qysh ne mund të adresojmë më shumë se sa që kemi adresuar me reformën drejtësi. Zgjedhjet, shitblerja e votës, patjetër, kemi marrë të gjitha masat ligjore, mund të marrim tjera, mund të gjejmë mekanizma të tjerë, mund të bëjmë patjetër. E tjera, pra për këtë bëhet dialogu. Kryeministri dha këtë argument për mos shtyrjen e zgjedhjeve të 30 qershorit. Zgjedhjet e 30 qershorit do të mbahen në 30 qershor. Dhe në këtë pikë unë s'kam asnjë mundësi reale për të fantazuar. Se është kushtetuta e Shqipërisë dhe nga ana tjetër unë kam derin e madh të flas në emër të një shumice që sot është shumicë në parlament dhe në popull. Treni i 2021-shit vjen shpejt. Edi Rama thot se ai nuk ka nevojë për negocim ndërkombëtar, por e ka një koment për qëndrimet e ashpra të artikuluara prej tyre të hënën në adresë të Bashës dhe kryemadhit. Koha politike deri në 30 qershor është shumë e gjatë. Mesazhet e djeshme kanë qenë nga më të rëndat që janë dhënë ndonjëherë nga miqtë e partnerët, por ju them që kush di të lexojë mesazhe politike dhe diplomatike, ato nuk janë fundi, janë vetëm fillimi. Në një vend NATO-s, të kërcënosh, të destabilizosh, është një kuturisje qorre e një përmase që unë nuk di ta përshkruaj. Mundet do të merret peng një vend është e pamundur sot, dhe një vend i NATO-s. Mos kandidimin e Vangjush Dakos, Edi Rama nuk e lidh as pak me përgjimet e publikuara. Zëvendësimi qofti Vangjush Dakos, qofti Qazim Saidini në Elbasan, është kërkesë e tyre. Prej kohësh, 3 mandate, 12 vjet, në krye të 2 qyteteve të rëndësishme, janë shumë. Janë shumë.
Ndërsa kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha sot pasdite u duk me tone më të qeta dhe duket se la derën hapur për mundësinë e dialogut me Ramën. Basha thot se pret ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve për zgjidhjen e krizës dhe e theksoi se nuk e zgjedh ai kundërshtarin politik, por një gjë është e panegociueshme, thot kreu i Partisë Demokratike, nuk do të ketë zgjedhje me Ramën kryeministër. Ndërkohë në vazhdën e reagimit të ndërkombëtarëve e dhunën e dënoi edhe presidenti i Partisë Popullore Europiane Joseph Doll. A jeni gatshëm të uleni në një tryezë me Edi Ramën me ndërmjetësim të ndërkombëtarëve për të përcaktuar dhe kushtet e zgjedhjeve, por të uleni, ta keni përballë? Kundërshtarin politik nuk e përcaktoj unë, por kryeministrin duhet ta përcaktoj vetëm një proces i lirë zgjedhor. Edi Rama nuk mund të jetë kryeministër i një procesi të ardhshëm zgjedhor. Vetëm një qeveri tranzitore pa Edi Ramën mund çoj drejt zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Kjo është e panegociueshme. Arsyeja pse kemi ardhur këtu është kujdestaria e Edi Ramës mbi zgjedhjet, është përdhunimi i zgjedhjeve nga Edi Rama. Pa larguar këtë shkak themelor të krizës, nuk mund të ketë zgjidhje të krizës. Në konferencën për shtyp të pasdites, Lulzim Basha tha se ndërkombëtarët janë të mirëpritur që të luajnë rolin e ndërmjetësuesit për zgjidhjen e krizës. Se e mirëpres angazhimin e tyre për zgjidhjen e krizës politike në vend. Partia Demokratike dhe opozita kanë qenë dhe janë gati të përfshihen në një proces të vërtet politik me ndihmën e partnerëve tanë ndërkombëtar për të zgjidhur këtë krizë dhe për t'i kthyer shqiptarëve sovranitetin vjedhur dhe instrumentet dhe proceset politike të marra peng nga një qeveri ilegjitime. Por për kreun e PD-s protestat nuk do të ndalen. Nesër kam thirrur forumet më të larta të Partisë Demokratike dhe një konsult me gjithë koalicionin e bashkuar të opozitës për agjendën e aksionit politik dhe protestave të qytetarëve të bashkuar. Ky është momenti për të intensifikuar dhe për të vazhduar me vendosmëri betejën tonë. Ndërkohë në vazhdën e reagimit të ndërkombëtarëve, presidenti i Partisë Popullore Europiane, Joseph Doll, pjesë së cilës është edhe Partia Demokratike, ka dënuar ashpër përdorimin e dhunës në protestat e fundit. Në Twitter, Doll theksoi se të gjitha palët duhet i kthehen një dialogu të ndershëm politik, të gjejnë shkaqet e krizës, të ulin në retorikën dhe të heqin dorë nga dhuna. Asamblea e i peshkve të Kishës Katolike i ka bërë thirrje sot politikës shqiptare të ulë armët e konfliktit, të lërgjuhën e urrëties dhe të dialogojë. Thirrja është direkt për kryeministrin dhe kryetarin e opozitës, duke i kërkuar që të mos e çojnë vendin drejt vetvrasjes. Kisha Katolike në Shqipëri kërkon politikës të gjejë gjuhën dhe të punojë për të ulur tensionin politik. Të mbledhur në Asamblenë e Përgjithshme të 55 i peshkvit katolik i bëjnë thirrje liderëve politik të dy partive të mëdha, kryeministrit Edi Rama dhe kryetarit të opozitës Lulzim Basha, të ulin armët e konfliktit, të largohen nga gjuha e urrëties dhe arroganca dhe të gjejnë rrugën e dialogut. Të nxiten me këmbgulje qytetarët që të heqin dorë nga çfarëdo lloj forme dhune dhe vandalizmi. Kush përdor dhunë dhe vandalizëm nuk e do atë dheun. Në këtë situatë, ne me vendosmëri i themi jo dhunës, qoftë kjo kur vjen nga protestuesit, e qoftë kur është shprehje arbitrare e institucioneve. Fatkeqësisht kjo ka ndodhur në mënyrë të përsëritur kohët e fundit, por ç'është më e keqja, askush nuk kujtohet që qoftë protestuesit e qoftë punojësit e policisë janë njerëz, etër, bij e pjesë e familjeve të thjeshta shqiptare. Duke u mbështetur në doktrinën shoqërore të Kishës, ne jemi në krah të njerëzve të thjeshtë, të jetës së përditshme që duan të jetojnë të qetë të çliruar nga sundimi i dhunës, i korrupsionit, kriminalitetit, papunësisë e i detyrimit të largimit nga vendi për kushte më të mira, thuhet në deklaratë. Ne nuk jemi me asnjë parti politike dhe nuk mbajmë anën e askujt, por jemi të gatshëm të punojmë me gjithëkënd në të mirën e vendit dhe të popullit tonë, në respekt të parimeve shpirtërore, kushtetuese dhe ligjore. Në situatën aktuale nuk ka kohë për të humbur, sidomos për zbatimin e reformës në drejtësi dhe për afrimin e vendit me Bashkimin Evropian. Të mendojmë për të rinjt tanë dhe të punojmë për përfshirjen dhe punësimin e tyre në bazë të meritave, pa humbur kohë. Të japim hovë fuqisë shndruese që ka energjia e tyre rinore. Mos tua prishim ëndrat, mos ta çojmë vendin drejt vetvrasjes, por drejt të rritjes dhe promovimit të së mirës dhe të së bukurës.
Policia ka marrë në mbrojtje ambasadorin e OSBE-s. Rezidenca e tij është siguruar pas protestës intimiduese ndaj tij. Për ngjarjen reaguan edhe diplomatët e vendeve kryesore aleate të Shqipërisë. Ky është grupi i të rinjve të PD-s dhe LSI-s të cilët protestuan para pallatit ku banon ambasadori i OSBE-s në Shqipëri, Bernd Borchardt. Në hyrjen e pallatit është shkruar edhe parolla Borchardt turp të kesh. Veprimi i tyre mori edhe mbështetjen e kryetarit të PD-s. No comment. Ky akt u cilësua si sulm dhe intimidim nga ambasadorët e Shteteve të Bashkuara, Britanisë së Madhe, Gjermania dhe Italia. Kjo është faqja e murit e cila u bë famshme nga parolla Borchardt shame on you, ose në shqip Borchardt turp të kesh. Aktualisht, muri është lyer dhe parolla nuk është më. Ndërkohë banorët e pallatit vazhdojnë jetën e tyre normalisht. Prej ngjarjes së ndodhur, policia e shtetit ka marrë në mbrojtje ambasadorin e OSBE-s, Borchardt. Partia Socialiste regjistroi kandidatët për 61 bashki për zgjedhjet e 30 qershorit, ndërsa Bindja Demokratike e Astrid Patozit regjistroi kandidatët në 25 bashki. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve thotë se 7 kandidatë janë të pavarur, ndërsa ende nuk ka të dhënat përfundimtare. Ora 24 të hënës ishte afati i fundit i regjistrimit të kandidatëve për kryetar bashkish dhe antarëve të këshillave bashkiak për zgjedhjet e 30 qershorit. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nuk kanë dërguar asnjë emër në KQZ, duke përligjur premtimin për mos marrë pjesë në zgjedhje. Nuk ka asnjë surprizë nga lista e dorëzuar prej subjektit politik Partia Socialiste, por risia qëndron tek numri i kandidatëve për antar të Këshillit Bashkiak Tiranë, i cili ka 61 antar, por në KQZ është depozituar një listë me 88 emra. Në këtë listë ku janë përfshirë shumica e zëvendës ministrave të qeverisë Rama, të përzgjedhurit e Partisë Socialiste, janë edhe disa emra të njohur, duke nisur nga mjeku Orion Glozheni, akademiku Ardian Civici, si dhe ish futbollisti Redi Jupi dhe aktori i Portokallisë Gazmend Paja. Bindja Demokratike futet në garën e 30 qershorit në 25 bashki. Bindja ka zgjedhur si sfidant Erion Veliajt në Tiranë violinistin Arben Skënderi, ndërsa në Durrës kandidon pedagogen Valbona Sokollari dhe në Korçë ish kryetarin e këshilltarëve bashkiak Partisë Demokratike Tiranë, Leonard Olli. Në Dibër, Bindja Demokratike ka zgjedhur si kandidat Shkëlzen Qokën, ish drejtuesi degës së Partisë Demokratike në këtë qytet. Sfidën e fortë të Lezhës, Bindja Demokratike ja ka besuar një emër të njohur si Salvator Kaçaj, ish kreu komunës Shëngjin, votuar në siglën e Partisë Demokratike dhe PDK-s. Në garën e 30 qershorit futen edhe 7 kandidatë të pavarur, në Kurbin, Klos Berat Devol e Sarand. Fredi Beleri kandidon në emrin Dionisos Beleri. Ajo është një emër jo i panjohur për jugun e Shqipërisë nga rradhët e minoritetit grek. Kryetari aktual i Bashkisë Finiq nga Partia Mega, Leonida Hristo, do të kandidojë edhe ai si i pavarur. Ky është Top Channel. Tarifat e telefonatave me roaming mes Shqipërisë dhe Kosovës do të reduktohen duke nisur nga gjysma e dytë e qershorit. Tarifat roaming do të eliminohen duke bërë që telefonatat të jenë deri në 10 herë më lirë ndërmjet kompanive celulare në Shqipëri dhe në Kosovë. Përfituesit e parë do të jenë pushuesit nga Kosova. Sot një thirrje dalse në celular nga një numër operatori shqiptar që përdoret me roaming në Kosovë kushton nga 25 deri në 275 lekë për minutë. Kjo në varësi të kompanisë dhe paketës, kurse për thirrjet hyrëse tarifat janë nga 25 deri në 175 lekë për minutë. E njëjta situatë është edhe për shtetasit kosovar që përdorin numrat e tyre në Shqipëri. Kryetari Akep Ilir Zela shpjegon se të dyja autoritetet që merren me rregullimin e tarifave celulare si në Shqipëri ashtu dhe në Kosovë, kanë vendosur që nga 15 qershori i këtij viti të nis ulja e çmimeve të telefonatave dhe shërbimeve të tjera celulare mes dy shteteve. Pra duke filluar nga 15 qershori i si vjetëm, kemi ulje nga 5 deri në 15 herë të tarifave të thirrjeve për pajtimtarët, por jo vetëm të atyre edhe të internetit dhe të SMS-ëve. Ulja do të jetë graduale për të zëruar në 2021-shin. Duke filluar nga 1 korrik i vitit 2021, qytetarët e Shqipërisë dhe të Kosovës do mund të udhtojnë midis dy vendeve, pa e ndjerë se janë në Shqipëri apo në Kosovë dhe do mund të përdorin të shërbime njësoj si që përdorin në vendin e tyre.
Në procesin e zbatimit të marrëveshjes së roamingut Shqipëri-Kosovë kanë marrë pjesë edhe kompanitë celulare të dyja vendeve. Ndërkohë ka nisur përgatitja një marrëveshje të ngjashme edhe për heqjen e roamingut me vendet e tjera të rajonit. Vendosja e taksës 100% ndaj produkteve serbe ka bërë që Serbia të gjejë një justifikim për të mos e zbatuar marrëveshjen për energjinë elektrike të nënshkruar mes dy shteteve në Bruksel. Marrëveshja parashikon themelimin e një kompanie në veriun e Kosovës, e cila duhet të furnizojë dhe faturojë energjinë. Por kjo kompani nuk ka aplikuar ende për licencë, gjë që po e fut në borxhe qeverinë kosovare. Ndjekim Alberta Ashanen. 18 milion euro është borxhi operatorit të sistemit të transmisionit dhe tregu të energjisë elektrike në Kosovë, që e ka deri tani ndaj rrjetit evropian si pasojë të tërheqjes së energjisë elektrike në mënyrë të paautorizuar me qëllim të furnizimit të 4 komunave veriore. Ky borxh po akumulohet si pasojë moszbatimit të marrëveshjes së Brukselit për energji elektrike mes Kosovës e Serbisë. Marrëveshja parasheh hapjen e një kompanie në veriun e vendit me qëllim të furnizimit dhe faturimit të 4 komunave veriore. Por Ministri i Zhvillimit Ekonomik Valdri Luka ka treguar për Top Channel se kompania nuk ka aplikuar për licencë, duke u arsyetuar me vendosjen e masës mbrojtëse 100% ndaj produkteve serbe. Se prap ne insistojmë në një zgjidhje që mos ta ndalidhim asgjë tjetër, sepse marrëveshja e energjisë është e tillë që është bërë në vete dhe nuk duhet të ndëlidhet me asnjë problematik tjetër në mes të dy vendeve. Zëvendës kryeshefi Kostit Kadri Kadriu ka treguar se kjo shumë pritet të paguhet, atëherë kur Kosovës t'i njihet borxhi që Serbia ka ndaj saj me rastin e shfrytëzimit të linjave për energji në tranzit. Edhe na duhet më kompenzu për ato kostot e cilat janë shkaktuar me vite me radhë, për shkak të mos implementimit të marrëveshjes dhe po ashtu edhe më herët si rezultati i gjendjes që ka qenë status quo themi. Deri në dhjetor të 2017-ës, energjia elektrike e shpenzuar nga banorët e Mitrovicës së Veriut, Leposavicit, Zveçanit e Zubin Potokut u faturua qytetarëve të pjesës tjetër të vendit. Kjo praktiku ndal pas një vendimi të gjykatës themelore në Prishtinë, që kishte nisur si rast nga avokati i popullit. Rreth 50 hotele në Elbasan janë kthyer në qendrën kryesore të turizmit mjekësor. Ato ndodhen në zonën e njohur të burimeve termale dhe çdo vit 30.000 persona shkojnë atje të kurohen në lixhat e njohura të qytetit. Shumica e pushuesve janë nga Kosova. Turizmi mjekësor në lixhat e Elbasanit është duke njohur rritje të vazhdueshme, 20 deri në 30.000 persona çdo vit. Kryesisht shtetas kosovar frekuentojnë lixhat, ndërsa theksojnë se cilësia e ujit këtu është e pakrahasueshme dhe efekti i dukshëm. Vinë shumë këto vinë, kosovar vinë shumë, që tash në Ramazan pak ma pak kose, këtu do të me rezervu venin 10 dita, 20 dit për pora, për me ordhen këtu. Dhe ma mirë, po mirë është shumë, po dy me mënru në pjesën e sen me asish, a ujtë është nivel, që është duhet. Jemi shumë të kënaqur këta si traftojnë në sa gjallë jemi, se këtu na ka përderman edhe ujë edhe klima e të tjera. Por duket se ajo që i tërheq vizitorët në këtë zonë nuk është vetëm cilësia e ujit, por edhe çmimet e ulta. Aktualisht në lixhat e Elbasanit funksionojnë rreth 50 hotele me një kapacitet 4 deri në 5.000 shtretër. Qeveria italiane po planifikon që të penalizojë me gjoba 5.500 euro për çdo emigrant që shpëtohet në det dhe çohet në tokën italiane nga organizatat humanitare. Qeveria italiane po planifikon të lëshojë një dekret që do të bënte që çdo anije shpëtimi e organizatave jo qeveritare do të gjobitej deri më 5.500 euro për çdo emigrant që zbarkon në tokë italiane. Grupet e ndihmës thonë se dekreti i planifikuar nga Matteo Salvini duket një deklarat lufte ndaj OJQ-ve që po shpëtojnë jetët në det. Dekreti i ministrit të brendshëm nga e djathe ekstreme që do t'i propozohet Këshillit të Ministrave ditët e ardhshme e më pas do të votohet nga parlamenti, do të bënte që OJQ të gjobiteshin nga 3.500 deri në 5.500 euro për çdo të huaj të transportuar sipas draftit të siguruar nga The Guardian. Në rastet më serioze, licencat apo autorizimi për të transferuar njerëz në bord do të pezulloheshin për një muaj deri në një vit. Dekreti i ri përforcon fuqitë e ministrit të brendshëm në fushën e emigracionit dhe ka si objektiv të jap fund shpëtimeve të OJQ-ve. Për shembull, mjek pa kufi,
do të paguante 440 milion euro për shpëtimin e 80.000 njerëzve nëse dekreti do të kishte qenë në fuqi këto 3 vitet e fundit. Dekreti I ri po kërcënon parimet ligjore dhe detyrimin për të shpëtuar jetë, thot Claudia Lodesani, presidente e mjek pa kufij për Italinë. Është si të gjobisësh ambulancat se transportojnë pacient në spital, thot ajo. Fotot e vitit 1913, realizuar gjatë luftës së Shkodrës, janë në qendër të një studimi monografik të titulluar Pikëllimi në një foto të vjetër. Kjo foto quhet Gjompali dhe e Bia dhe I përket vitit 1913. Autori saj është fotografi shkodran Kolmaca. Emrin e Kolmacës nuk e kishim deshur deri para pak vitesh, derisa shpaloset me profilin e dur në studimin monografik Pikëllim në një foto të vjetër, me autor Qërim Vrionin. Po çfarë ka të veçantë kjo fotografi nga anë artistike dhe dokumentare? Të gjitha nga smosh, sidomos fytyra e kësaj vajzës është tipike shqiptare, është tipike që nuk është vajtim me britma, me ulërim, është një vajtim I heshtur, një trishtim, një pikëllim I thellë, I pagoj. Sipas Vrionit, Kolmaca diku haset me emrin Nikola Maca e diku tjetër me Kolec Maca. Ndërkohë në shkollën shkodrane të fotografisë, emri Macës pas ka patur peshë specifike, por e veçanta është se pas kësaj fotografie qëndron një odise. Publikimi I parë I kësaj fotografie është bërë në një gazetë, një shtojcë kulturore, Domenica del Corriere e gazetës italiane Corriere della Sera. Për këtë dicitura, po shënimi thoshte një grua shqiptare pranë babait që po vdes nga plagët e marra në luftë. Pastaj diku e gjeta më vonë te një botim I Ati Justin Rotës, po për rrethimin e Shkodrës. Ati Justin Rota ka këtë merit që thot Gjon Pali, I pari që I vë emrin këtij personit. Autori në këtë libër shtillon edhe vdekjen e njeriut dhe pas vdekjen në arte, pas vdekjen në fotografinë botërore dhe atë shqiptare. Sonde është nata e parë e Eurovisionit në Izrael. Shqipëria përfaqësohet me Jonida Maliqin, këngëes së cilës gjatë provave është pritur mirë.